Ajo që duhet thuhet sot zëshëm këtë kuvend, është që mega skandali i djeshit në kek dhe veprimi i orkestrum i mbrojtjes, para se me u dit, as hetimi për çka, as çfarë tenderash janë, as për çfarë arsye ka shku policia dhe prokuroria në kek, tregon shumë qartë panikun e madh që e ka kjo qeveri në raport me këto afera korruptive. Komunikimi i djeshëm dhe sulme që në bo organeve të pavarura të drejtësisë, prokurorisë dhe gjykatave tregon për një alarm që është në qeveri në raport me këtë aferë korruptive, mirë po edhe me afera tjera potenciale që mund vinë edhe tek organi shërtuesi i prokurimit. Një pyetje që ja bëj kolegëve të mi deputet, a është kjo drejtësia që ju e keni proklamu? A nuk është e mundur që t'ja lëmë këtë hetim organeve që janë përgjegjëse dhe pastaj të shohim se ku po del kë? Ajo që shihet dhe ajo që duket është se ky është vetëm fillimi dhe zinxhiri në emën të votave të juve, në emën të 51% korruptiv, po shihet që do të jetë i gjatë. Andaj kërkesa ime për ju është, mos e mbroni, qysh e keni mbrojt aferën korruptive të Martin Berishajt, për shkak se shihet qartë se veprimi i policisë dhe prokurorisë është vetëm në nisje në këtë temë, duke e ditë që janë dy kontrata niborimore, një kontraktim me vedijet plot. Lenja prokurorisë, lenja gjykatav, lenja hetimit policor, mos ndërhyni, të shohim se sa do të ndodhë. Çështja e dytë që dua ta ngres këtu, nderuam deputet, lidhet me ligjin për faljen e tatimit të nëpron, respektivisht për shkallëzimin e taksës, taksën që ju e quni taksë progresive. Kërkoj nga ju që të ndaleni me këtë ligj. Ky ligj është ligj që do ta falimenton pushtetin lokal në Kosovë. Në të hyrat vetanake që krijohen nga tatimin pron, do të dëmtohen për 40%. Komunat e Kosovës 40% do të kanë më pak mundësi të investimeve për shkak se nuk do të mund të krijojnë të hyrat vetanake për shkak se ju po i falin 100 euro. Në qofë se doni me i fal, në regull jem. Qeveria le të subvencionon këtë falje. Qysh ka subvencionu e tema tjera? Po jo do të thotë ju me fal në emën të hyrave vetanake që krijohen në komuna. Vetë në kryetorin e Gjilanit, vetë në kryetorin e Kamenicës, vetë në kryetorin e Podujeve, s'ka nën kupton kjo për ta? 40% ma pa kanë me pas mjete për me investu në komunat e tyre. A po doni me fal, falja qeveris. Po doni me fal, me thonë që përja u falëm ma të varfurve e me pagu ata që i kanë mini 100 euro. Askur që i ka mini 100 euro të atimë në pro, nuk ka nevoj me pagu me marë barë për dikën tjetër. Atë barën e të merë shteti. Dhe jo qytetarim ju fakturu në këtë temë. E treta, katrahura që është ka ndonë me ligjin e pagave, qasja dhe antikushtetueshmëria me shumë ligje, mos sjellja e pagës minimale në kuvend, tash e një vit, mos adresimi asni ndime për pensionistët, kini full për pensionist para 2 vjetë e gjysë, s'kini lonë sindikat, e as kini lonë organizim pensional, pa ju shku të dera, mi thunë, na jeme ju, ku janë pensionistët sot? Dhe e fundit, pasiguria në nivel të sigurisë komtore, të sigurisë të vendit, jo që pesjel shpresen, po e ka që shpresen në fund pusit. Oshtë vendi pa shpresë, këfjellu se në votën e juve, deputet dërumë, ky kabinet qeveritor është po abuzon besimin e ju të deputetve me këto veprime dhe me këto çështje. Ju faleminderit.